Kolla, mërgimtari i parë Feim Duraku, djali martirit Ragip Duraku, jeton në Austri. Feim, mirë se ki ardhë. Mirë se ju gjeta. Inshallah kalon mirë në vendlindje. Faleminderit. Përshëndetje edhe juve. Urime vit i ri. Faleminderit edhe ty. Zgjedhje inshallah më i miri. Faleminderit. Fillore Bajram Curri. Opa. Dylen e njohin krejt, femija është djali Basrefki, këta quhen din lotve. Sa vjet i ki bo në gurbet, Femi? 23 vjet. Për ndryshe, të fizike vllavi, në fakt, i Agron Halitit. Tash ardhën edhe djemtë e bacës Zejdi. Zejdi, po, Aziz Zejdijes, Refkiu me vllavin, Rafeti edhe me Florimin. Që sa vjet jeni në mërgim? Si 45, 38. 38. Mirë se keni ardhur në Kosovë. E kalofshit mirë, e urime zgjedhjet. Që edhe Shyqën e kemi, Shyq, mirë se ki ardhë. Shyqa është gjenerat e dëshmorëve të Pashtrikut. Ndryshe është djali Bacës Avdi i familjes Sevdestanëve. Sa është do mirë mëngjes? A flajta apo shoh, qysh të miron? A je mirë? Zyre, ku je pak? Mërgimtari vjetër Nuredini i Joll Muratit, vllau i Kadrijes. Mirë se ki ardhë në Kosovë. Mirë se ju gjetëm. Urime zgjedhjet. Sa vite i bone mërgim? 40. 40. Në Zvicër, në Gjermani? Zvicër. Respekt. Faleminderit. Shotit, Selami, mirë mëngjes. Si po kaloni? Si po shkojnë votimet? Kalimi i mirë i mbar, uroj suksese. Fshati që nga plot mërgimtar pas ka plot. Një urim. Urimet më të mira për gjithë. Votoni aty ku t'ju merr mendja, mos i bëni presion askujt. Suksese gjithëve, shëndet e mbarësi. Faleminderit shumë. Respekt. Dhe Adnanin mërgimtar me gjithë vllavun Irfanin, djemtë e Halilit, Sevdestanëve. Adnan, mirë se keni ardhë. Mirë se keni gjetë. E pushimet mira në Kosovë, e urime votimet. Faleminderit. Sa vjet i ki bo mërgim, Adnan? Unë 17. 17, vllau? 24. 24. Faleminderit shumë. Veli Duraku është djali i axhës, vllau i dëshmorit Fitim Duraku në Gjermani jeton. Sa vjet i bone pasavjet në Gjermani? 30. 30. Mirë se ki ardhë. E urime votimet. Cimi me vllaun Bedrien mërgimtar, mirë se ki ardhë. Mirë se ju gjeta. I Veliut, e pushimet mira, e urime zgjedhjet. Faleminderit. Ku je, në cilin shtet? Salzburg. Në Salzburg. Që sa vite mërgim? Pit natën nitës. Pit natën nitës. Respekt. Faleminderit. A familja e Don Velive. Lok. A flajta, po shova. Urime zgjedhjet. Për herë, për herë. Po. Ja dhe Asimi i Tasimit Tagji Maksudve nga familja Hoti. Ashtë mirë se ki ardhë. Mirë se gjeta. Urime zgjedhjet. Faleminderit, faleminderit. Që sa vite jenë mërgim, Arsim? 28 ka. 28. Ti je gjenerat e dëshmorit Bekim Gashi. Qashtë, E Shukriut. qashtë. Salit, Respekt. Salit, Salit, po, Salit, Rametlijës, gjithë martirët kombit. Edhe baca Ismail i bacës Shaq Dim Baronve. Mirë se ki ardhë në Kosovë e urime zgjedhjet. Faleminderit. Që sa vite në mërgim je, baca Ismail? Mbi 40 vite. Mbi 40 vite. Në Gjermani, në Zvicër? Zvicër. Në Zvicër, respekt. Respekt. Dhe aset mirë mëngjes. A flajta apo shova? Po, mirë ju. Djali bacës Ismail, Arton, mirë se ki ardhë, urime zgjedhjet. Arditi është i bacës Hasan, mësusit ndjer i familjes Sait Hasanve, jeton në Gjermani me vllazër. Ardit, mirë se ki ardhë, e urime zgjedhjet. Faleminderit, Ardit. Inshallah fiton më i mirë. Dhe Xhevatin e ke mërgimtar të hershëm, është djali bacës Qemal Dim Baranve. Rata Matreja, Ardiani i Avdi Gashit, të familjes Gashi. Ardian, mirë se ki ardhë, e urime zgjedhjet. Sa vjet i bone mërgim? Pi 99-ës. Agoni është djali Florimit Martirit. Agon, mirë se ki ardhë edhe ti. Edhe ti do vjet i bone gurbet, a? Po 12. 12, a, veç urime, zgjedhje të suksese. Edhe doja Ismet Dona me djalin Rasimin. Rasim, mirë se erdha mërgimtar. Mirë se ju gjeta. Rasimi prej luftës në Zvicër, a? Po. Respekt, urime zgjedhjet. Për ndryshe, njëni djali ka përfundu në Kanadë, njëni në Gjermani, njëni në Zvicër. Gjenerata e re sa e krytën votimin mërgimtar, mirë se keni ardhur nga familja e Don Rexhve. Ti i cilit? Jamet Hotit. I Ametit. Kadrijës. I Kadrijës. Alban? Alushit. I Alushit. Urime zgjedhjet e veç me të mira. Ka sa vjet i bonet mërgim? 12 vjet. Sa? 12 vjet. 12 vjet. Ku, në një ma të mira. E, me të mira, e faleminderit shumë. Po të not, ky 4. A, ky maj, se lëshoj vaton. ky maj, ti këtu, a, të lumt. Qyre, 3 me 1, 3 në mërgim, 1 në Kosovë. E nuni sa kriti votimin, fitim mirë se ki ardhë në Kosovë, Faleminderit. është i Ismetit Tasmon Halitve. Urime suksese gjithëve. Sa vite i vonë në mërgim, fitim? 23 23, në Gjermani, a? Gjermani. po. Respekt, Faleminderit. respekt e pushimet mira në vendlindje. Faleminderit urime gjithëve. Faleminderit. Suksese. Edhe këngëtari Hysni Zeqiri që e njohin gjithë. Hysni, mirë se keni ardhë e urime zgjedhjet. Diamant, mirë se ki ardhë. I që kemi gjithë. Të fala babit në Francë Gjelalit. Beqiri i Abedinit, të bacës Beq Dan Velive. Beqir, mirë se ki ardhë. E kryte votimin, a? Po, e krytëm. Pushimet mira në Kosovë e urime. Sa vjet i bone gërbet? Faleminderit bacenat. 3 vjet. 3 vjet, a? Vesh suksese. Kalon mirë bacenat. Hajde shimi. Mendi mirë se erdhe në Kosovë. Mirë mëngjes. Qysh kalove rrugës? Mirë, faleminderit. Mendi është djali i Ramadanit, Taxhi Maksud dhe Nipi Recep Mahmutit. Respekt e urime zgjedhjet. Faleminderit, respekt për juve. E, Faleminderit. Familja e malsorëve Des Milaim Milaim Malsorit, dy binesh, do më thonë që njën, Ylberi edhe i Miri. Mirë se keni ardhur në Kosovë. Urime zgjedhjet. A kryt obligimin, a? Qysh po kaloni këtu? Sa vjet kini mërgim? 38. 38. A, Respekt. E këtu janë mërgimtarët që Rifati i Salidinës, Zeneli Agji Hamzës Tajshanive. Njëri në Gjermani, tjetër në Zvicër, dhe këta janë mërgimtarët vjetër. Ndërsa kjo është Shania i ri, nipja e Shaniës, emrin e trashëgon në Gjermani edhe ky. Zimi Murat Jollës edhe qëndrimi i Zenit të Agji Mërselve në familja Hoti. Mirë se keni ardhur në Kosovë e urime zgjedhjet Nazim. Qysh ka lut rrugës? Po, mirë, falë Zotit. Nazim ti e motin kërbet? Që 46. 46 në Zvicër. Po. Ti qëndrim sa i bone? 8 vjet. 8 vjet, a? Veç urime e respekt. Faleminderit. Mësus Dema, mësus Dema, arkivi i Krushës. Respekt, mësus Dema! Mësus Dema ja ka kushtuar arsimit edhe ansamblit kulturor Baram Thurri. E, mësus Dema. Po shkoj me mendin kaj kafe pe pim, edhe që doni me vazhdu videon me mërgimtar tjerë me jo prezentu të fshatit, nuk pritoj. Tash, o, mirë mëngjes, Gazi. Qysh të kom? E, mirë. Gazi është djali i Rifatit, Dim Baronve, tash Salijit. Mirë se ki ardhë, moti jetën kërbet, Që nga 8 vjet. 8 vjet ti, Bob. Mirë mëngjesi. Tash Shanive. Mirë mëngjes, kush? Mirë mëngjes. Mirë se keni ardhur në Kosovë, urime zgjedhjet Mirë se ju kemi gjetë. e pushimet mira. Faleminderit. Respekta se Hajde, po kaloni presim mirë. për kafe. Goz, shimi jaron. Mirë mëngjesi. A flajtët ju a po shuta? Po. Që lokali plot, Beni, mirë mëngjes. Djali Basramiz, Shaljonve. Respekt. Jo, djali Florimit futbol, ej. Mirë mëngjes. Këta janë familja Plot Jakuve, krejt mërgimtar të ri. Gzimi, ti, Endriti. Fisnik, në Austri që sa vjet je? Gjermani. Gjermani që sa vjet? Që 5. Ti, Në Austri, Kërshnik jo. Krashniki që sa vjet, Krashnik atje? Që një 8 maj. 8 maj, të respekt, ju bëf mirë. Puna Kol. Ky është Halimi i ri, djali dëshmorit por në 1990 që ka rrë dëshmorin demonstrata e trashëgon emrin e babës Halim.